100 gra të një fasonerie kanë dalë në një protestë mëngjesin e sotëm, para godinës së Inspektoriatit të Punës në Fier. Ato kanë kërkuar një zëri të respektojnë të drejtat, pasi janë hequr nga puna pa u dhënë askush sqarime. Ato pohojnë se një muaj më parë 50 gra të tjera janë larguar nga drejtuesit e firmës italiane me pretendimin se nuk ka më punë, duke mos u dhënë as pagën e plot sipas kontratës. Ne jemi larguar në datën 29 prill, në 29 prill, na kanë larguar ato, na kanë thirrur dhe na kanë thënë që nuk ka më punë dhe nuk ka më fugon për ju dhe s'keni me çat vinin punë, se s'kishni me çat vini. Dhe kështu që do largoheni, do t'i marrim lekët, do t'i mirni kur ikëm. Na tha dhe përqindjen me sa përqind kishim dalë dhe lekët do t'i mirni na thanë. Dhe me këtë arsye ju do largoheni nga puna, nuk na dhan as letra për të firmosur, që ti po largohesh nga puna se ke drejt firmosësh, as një gjë. S'ke nevojë tha ta firmosësh, se i firmos ekonomisti apo ajo tjetra. Kështu na e kanë sqaruar pjesën e punës, nuk ka më punë për ju. Si, kur ne largohemi nga puna, duhet të japim një muaj dorëheqje, domethënë duhet të lajmërojmë një muaj përpara, kurse këta ne nuk na lajmërokan dot. Dhe nuk na japin as lekët. Këto zonjat kanë vajtur sot dhe i pas kanë nxjerr për jashtë, ai pas ka shtyr ai. Flori dhe ka thënë. Po, kemi ngelur, na kanë dhënë vetëm 300.000 lekë, kur ne pagën e kishim më shumë. Ndërkohë 100 gra të tjera protestojnë për kushte të papërshtatshme në punë dhe ulje të pagesës, sipas tyre, punëdhënësi nuk i përmbahet kontratës dhe prej një viti u mban një pjesë të pagës. Ato janë penalizuar dhe nga tatimet, sepse rezultojnë të dy punësuara dhe duhet të paguajnë dhe gjoh prej 10.000 lekësh pasi firma ka ndërruar emrin. Italianin e na shkel me kam, unë jam një punëtore e hekurit, mbaj 10 kg në krah, ai thotë që ti nuk e ka për përqindjet, edhe thotë që do paguash që pas përqindje. Kur unë punoj na mëngjesit, na ora 7 deri në 3:30, pa pushim, ai më paguan mua me 300.000 lekë në muaj. Na ka dhënë një tablet që punëtori duhet të ikë sipas tabletit. Punëtori s'di ku ta mbajë para, ta mbajtë tableti apo ta mbajtë makina që zë duart. Ai na ofendon, na ka mbajtur rrogën, ai është një italian i quajtur Gilberto. Na ofendon e para, na thotë vafe shumë të pisa, unë nuk mund t'i them atë se jam gocë. Unë nuk vetëm në punë për të dëgjuar ata, unë vetëm për të punuar me krahët tona Italia, nuk na e ka ditur asnjëherë vlerën. Tallet. Vajtëm sot në mëngjes për punë, ai të gjithë ne donin një sqarim të vetëm, se na 8.000 lekë rruga që e kishim, na kishte çuar 18.000 lekë, ne donin një sqarim. Ai tha të gjithë ato ikin, tha na ndoqin na puna, edhe lekët nuk po na paguan aq sa duhen ne. Kërkojmë të drejtat tona, ne na shkelin me kam, nuk na japin asnjë lloj informacioni. Na mbajnë në rrugën fuj. Italiani na thot fjalën nga më të ndyrë, që nuk mund t'i thuhet një mashkull jo me femrave. Edhe puna është për çdo gjë që ti kërkon të drejtën, ai të thot dil jashtë ik. Flak në rrugë si pat keq ku ne kemi firmosur një kontratë. Nëse ajo kontratë ishte në Itali, a do ta respektojmë të italiani? Ne pse duhet na flakin në rrugë? Kur ne kërkojmë një të drejtën tonë. Ne këtu s'kemi asnjë përgjegjëse, asnjë teknike. Si teknike, si përgjegjëse janë vërnjeshme italianë. Kështu që nuk kemi, duam të drejtën tonë. Bile kemi dhe një gjob për të paguar, sepse është ndryruar, ka qenë në kompania Alintex, është bërë Intex, edhe nuk na kanë shkëputur nga kompania e parë, gjuhemi të dy punësuar. Edhe nuk na kanë shkëputur, duhet pagojmë 100.000 lekë tek tatimet. Përballë kësaj situate, ato kërkojnë përmbushjen e të drejtave dhe kërkesave të tyre.